do të vazhdojmë me pikat e radhës. Në radhë janë artistët nga ansambli Bisarët e Kërravës, nga Tirana. Ata do të garojnë me këto pika artistike. Balle, dyshe burrash tiranase. Kolazh me këngë tiranase. Kolazh me këngë të jugut të Shqipërisë. Edhe në fund, vjen valja e nusës. Ti shijojmë pra se bashku vlerat artistike të grupit Tiranas. Po drejt. I ftojmë me nduar trokitja. Ftojmë artistët tan. Thank you.
Thank you.
Thank you.